Mbrojtësi i kombëtares shqiptar Elsejt Hysaj po kalon një formë të mirë pas transferimit tek skuadra e Lazios. Tashmë 29 vjeçari është një lojtar kyç dhe titullar i padiskutueshëm për kryeqytetasit që drejtohen nga Maurizio Sarri. Në mediat italiane janë publikuar artikuj rreth mbrojtësit kuqezi, por këtë herë jo për çka i ofron në fushën e lojës. Shkrimet e publikuara trajtojnë jetën e Hysajt, të cilën e cilësojnë luksoze madje duke shfaqur dhe foto të automjeteve të tij. Tuto Sport në titull vendos: Elsejt Hysaj, sa luks për Lacialin, ja mega flota e tij e automjeteve. Edhe Corriere dello Sport ka folur rreth futbollistit: Ferrari, Mercedes, Lamborghini e Jeep. Luks ekstrem për Elsejt Hysaj. Hysaj e ka bazuar karrierën e tij në futbollin italian, atje ku e nisi gjithçka në moshën 15 vjeçare tek Akademia e Empolit. Me të njëjtën skuadër debutoi në futbollin profesionist, më pas duke u transferuar tek Napoli ku luajti për 6 vite. Në 2021 u bashkua Lazios, ku numëron 47 paraqitje dhe ka shënuar një gol.